Abonohuni në kanalin tonë duke bërë subscribe dhe klikoni zilen për videot tona të reja. Nutricionistja flet për trajtimin e virozave sipas grupeve të gjakut. Grupi i gjakut zero janë personat që nuk bëjnë temperaturë gjatë jetës, thotë ajo, kanë temperaturë të brendshme dhe janë imun, pra kanë imunitet të lartë ndaj virozave, i kalojnë më lehtë se të tjerët. As herpes nuk kanë shpesh, por me rritjen në moshë, mund të kenë probleme intestinale dhe me qarkullimin e gjakut. Këshilla për grupin e gjakut zero është të kenë kujdes me kafeinën. Ajo ka dhënë një përkufizim të personalitetit të grupit të gjakut zero. Çdo njeri i grupit zero ka një kujtesë gjenetike fuqie, rezistence, kurajo, pavarësie dhe instinkti, dhe një optimizëm të lindur. Njerëzit e parë të grupit zero ishin personifikimi i vrullit dhe qëndrueshmërisë dhe me një sens të fortë vetëkontrolli. Nëse jeni grup zero, duhet të çmoni këtë trashëgimi sepse jeni autentikë dhe të fortë kur ushqeni me dieta me shumë proteina. Ndiheni shumë mirë kur ushtroheni fizikisht dhe kur kjo ju mungon, rrezikoni nga depresioni, pesimizmi dhe dhjamosja. Ndoshta keni trashëguar vrullin dhe vullnetin për të fituar, edhe aftësinë për të udhëhequr së bashku dhe me grupin e gjakut. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.